Play in the midfield. He's met in the middle. Okay, it was before. Then we have half left. I'll give you. Hey, hey, let's go. Come on, let's move. Come on. The same on the other side. Then we play with Mark up front. Circulate the ball here in this way. Very poor. It's like four quarter, but it's actually one half. Here's halfway. We let the ball the same way circulate like they would press you. All goes the back, sometimes outside, and back, turn, change side, and then we try to attack. Come, yes, come. Stërvitjet janë duke shku mirë, jenë ato stërvitin fizikisht, gjithçka është të shku perfekt, jenë ato përgatit maksimalisht. Po, besoj që kemi posku mjaftushëm, ja kina njës ka pak me analizu kundështarin, dihet që Anglia është super ekip, kolejtar, super lejtar, dhe shpresojmë, do të shkujmë atje për një rezultat pozitiv, të jepim maksimumin se cilë lejtar për vitës. Dardan që besim me pa këtë ndeshje, qka po ju thu? Ju shpresojmë që të dhe kthejme një rezultat pozitiv që t'i bojmë krenola dhe ata t'i gëzojmë. Jena kompletu këtë ekipa, sot kanë shku përgatitjet ma mirë, dhe se pak ma iret këna pos dhe stërvitje ma individuale me grupe, ta që nga bu këtë bashkë kanë shku shumë mirë dhe shpresojmë që këna me pos rezultate pozitiv. A një përgatit një aftushëm me u përbal në Anglinë?
Po, besoj që po tash e kanë edhe do stërvitjen ditët në VM dhe shpresojmë që me marrë një rezultat sa më të mirë pozitiv. Çka kemi u thon Dardanit që flisë? Shpresoj që s'kena më ush gënjy, shpresojmë që marrim edhe pse e dim se Anglia është një kombëtare shumë e fortë, por shpresojmë që me jap maksimumi dhe me fitu ose me barazim pse jo. Stërvitjet mendoj se sot kanë shkuar fenomenal. Ekipa është duke u përgatitur shumë mirë për ndeshjen kundër Anglisë dhe pse është një ndeshje e vështirë kundër tyre, po mendoj se secili prej neve do ta jap atë maksimumin që e ka brenda vete. Cilat janë pikat më të forta të Kosovës? Pikat më të forta mendoj unë se jemi një ekip kompakt që secili jemi gjithë të bashkuar. Edhe mendoj se do ta bëjmë një lojë të mirë.